82 prëne u kshin hotit folja akademik Recep Çosja, i cili tha se ai kishte projektuar ardhmërinë e këtij vendi. Kujtimi për u kshin hotin, mali për u kshin hotin, rëndësia historike e u kshin hotin, do t'jenë të gjithmonshme. Ajo është një prej figurave historike, me rëndësi historike, e popullit shqiptar, i cili e ka pasuruar historinë, e ka pasuruar të tanishme, dhe ka projektuar, e ka andruar, e ka dishruar, e ka parapar ardhmërinë e popullit, që është realizuar ashtu si ai e ka andruar. Kreu i kuvendit të Kosovës, Glauko Njufsa, tha se Hoti ka qenë një njeri që e ka ndarë fatin me kombin e ti, virtyti veçant prej intelektuali e atdhetari. Njetën time, nuk di për ndonjë intelektual tjetër e patriot të kalibrit të u kshin hotit në historin ton të gjysmës së dytë të shekullit 20, i cili ketë kontribu ma shumë në rrafshin politik konceptual, më shumë se sa patrioti ynë u kshin hotit. Kryeministri Kurti edhe në Prishtinë tha se Ukshin Hoti ka veç ditë lindje e jo ditë të vdekjes. Nuk ka ditë të vdekjes, sepse njeriu të vdesh mund jetë gjallë, por nuk ka ditë të vdekjes edhe për shkak se është i pagjetur. Intelektuali e atdhetari Ukshin Hoti me 16 maj të vitit 1999 u rrëmbye nga forcat e Serbisë e nga atëherë asgjë nuk dihet për fatin e tij.